Teksa qeveria krenohet me turin e turizmit dhe bujësia kanë gadalsuar ritmin. Një sektor që lidh të dy këto degë të rëndësishme të ekonomisë është agroturizmi. Edhe pse i përmendur gjithmonë e më shpesh vitet e fundit, impakti i tij real në ekonomi është thuajse zero. Arsye për cilën qeveria ka hartuar një strategji të re dhe ka hedhur për konsultim publik. Po le të shohim më qartë me shifra këtë marrëdhënie mes sektorëve. Turizmi jep një kontribut prej 9% në prodhimin e brendshëm bruto dhe ka të punësuar mbi 384.000 direct dhe indirect. Bujësia është një tjetër sektor i rëndësishëm me 19% në prodhimin e përgjithshëm kombëtar me mbi 540.000 të punësuar. Agroturizmi me vetëm 25 struktura të certifikuara, është me një peshë thuajse të papërfillshme. Kjo ndodhi një kohë kur qeveria ka ofruar një sër lehtësish për këtë sektor të ndërmjetëm. Më saktësisht, tatimi mbi vlerën e shtuar është vetëm 6%, tatim fitimi 5% dhe taksa infrastrukturës për ndërtimet fizike të strukturave është 0%. Por sa të ardhura gjeneron agroturizmi në Shqipëri? Sipas të dhënave zyrtare, vitin e kaluar të ardhurat u vlerësuan në vetëm 145.000 euro në vit, ndërkohë që pritet që me strategjinë e re dhe masat e propozuara të arrijë në mbi 14.5 milion euro në vit në 2027-ën. Por cilat janë arsyet që agroturizmi gjeneron të ardhura sa vlera një apartamenti në Bregdet? Kemi renditur në fakt disa prej këtyre faktorëve: mungesën e planeve vendore, mungesën e infrastrukturës, problemin e trajtimit të mbetjeve, mungesën e fondeve dhe informalitetin. Po çfarë synon strategjia e re për zhvillimin e agroturizmit që është bërë tashmë publike dhe qeveria e ka hedhur për konsultim? Prioritet në këtë dokument do të jetë rritja e numrit të strukturave të certifikuara. Do të jetë përmirësimi cilësisë dhe shërbimeve, një lehtësim i bashkëpunimit mes biznesit dhe shtetit, përfshirje e grave dhe të rinjve në agroturizëm, si dhe rritja dallueshmërisë së produkteve shqiptare.